Tre persona dhunuan fizikisht mëngjesin e së mërkurës avokatin e njohur Sokol Mëngjesi. Ngjarja rëndodhi në zonën e Ishbllokut në Tiranë përballë kopshtit numër 31. Mësohet se avokati sapo kishte dërguar djalin e tij në kopësht në rrugën Pjetër Bogdani në zonën e Ishbllokut, kur tre persona janë afruar dhe kanë goditur me dorez hekuri. Kamerat e sigurisë në zonë kanë filmuar tre persona të cilët pas ngjarjes janë larguar. Policia fal këtyre pamjeve ka mundur të identifikojë autorët dhe është në ndjekje të tyre. Janë marrë në pyetje edhe dëshmitar okular të cilët kanë treguar para grupit hetimor dinamikën e ngjarjes. Burime nga urgjenca e spitalit të traumës thonë se nga ekzaminimet e para, avokati Sokol Mëngjesi ka dy fraktura në kokë, por ka edhe hemoragji dhe në orët e pasdites ai u fut në intubim. Deri më tani nuk dihen motivet e kësaj ngjarje dhe policia po punon për të zbuluar rrethanat dhe shkaqet e plota të saj. Sokol Mëngjesi së fundmi njihet për faktin se së bashku me Genc Gjokutaj në shtëpisë dyshe së mbrojtjes së ish-kryeministrit Sali Berisha, i akuzuar për korrupsion pasiv për aferën e privatizimit të klubit sportiv Partizan. Po ashtu, 44 vjeçari Sokol Mëngjesi është i njohur në fushën e jurisprudencës, pasi është angazhuar si ekspert në fushën e ndryshimeve ligjore nga institucione publike të tilla si Kuvendi i Shqipërisë, Ministria e Drejtësisë dhe Shkolla e Magjistraturës. Prej vitit 2010 ai ka punuar si profesor në Fakultetin e Drejtësisë së Universitetit të Tiranës, ku në vitin 2021 ka pasur edhe postin e dekanit. Prej vitit 2016 mban titullin akademik profesor.